Merë vëmendje komenti I Luizit dhe I Kiarës. Në një video të tyre, Luizit thot, Kiara Titos, ku e ke Luizit? Ndërkohë, nuk ka vënuar dhe përgjigja e Kiara Titos e cila ka shkruar, të kam në mendje dhe në zemër. Pra, me sa duket, çifti më I përfolur I showbizit shqiptar, jam më të dashuruar se kur, dhe nuk mund të largoj as koncertet e Luizit dhe as pushimit e Kiara Titos. Ata gjenden gjithmonë bashkë me njëri tjetrin, edhe pse pas shumë angazhimeve që kanë këtë verë, dhe që do të kenë akoma më shumë në shtator, ku Kiara Tito përflitet se do të marrë dhe një emision të përjavshëm.